Pas një rrugëtimi të gjatë mes Shqipërisë dhe Kosovës, është mbyllur në Pallatin e Kulturës Aleksandër Mojsiu në Durrës, edicioni i 12 i festivalit Albania Dance Meeting. Trupa nga disa shtete të botës kanë zbritur me artin e tyre në skenat shqiptare. Drejtuesi këtij festivali, koreografi Gjergj Prevazi, tha se shfaqja përmbyllëse e trupës nga Franca, që erdhi në deputimin e shkëlqyer të balerinës Ani Hanauer, e cila mban protezë në njërin krah, është një mbyllje e denjë për një festival të përmasave të tilla, si për të përcjellë te publiku mesazhin se të bërit art nuk kufizohet nga asgjë. Shfaqja është një eveniment, ka qenë jashtëzakonisht vlerësuar nga kritika europiane në gjithë këto vite, të dy vitet e fundit, dhe njëkohësisht ka bërë tur pothuajse në gjithë botën. Është shans dhe fat që ne kemi realizuar. Ai gjithashtu foli për qëllimin që ky festival mbart në vetvete. Të prezantoj në Prishtinë tre shfaqje, pra qëllimi ynë është që të ta bëjmë sa më të njohur, jo thjesht vetëm dancing kontemporan kudo ka shqiptar, por njëkohësisht ta afrojmë dhe ta stimulojmë skenën shqiptare të dancit drejt kërkimeve të reja bashkore. Si vjet ka qenë një rrisi sepse një numër shumë i madh kompanisë italiane, rreth 20 kompani italiane kanë kërkuar të jenë pjesë e programit ton, por pamundësia, buxheti i limituar që ne kemi. Shfaqja u mundësua me mbështetjen e Ministrisë së Kulturës, ambasadës franceze dhe Bashkisë Durrës.